Mirë, më rikthyer në studio, do të flasim për zhvillimet në vend, por edhe në Partinë Demokratike, ku tashmë ka nisur edhe zyrtarisht gara për kreun e kësaj partie, mes debatesh, diskutimesh, kundërshtit, që ka ndodhur edhe me një grup deputetësh të kësaj partie. Me mua në studio është ish deputeti Partisë Demokratike Azgan Haklaj. Zotë Haklaj, mirë se erdhe. Mirë që gjeta, faleminderit për ftesën. Po e njës pak për vendimin për Fredi Belerin, ai nuk i është dhënë leja që të ishte nesër i pranisht shumë në kryerjen e betimit. Çfarë ndodh në një rast të tillë dhe si e ke parë gjithë të zhvillim me zotin Beleri? Po sigurisht, nëse ai nuk betohet sipas ligjit, organizimit të funksionimit të pushtetit lokal brenda 90 ditësh, domethënë brenda 3 muajsh, pavarësisht çfarë vendimi do të marrë gjykata në këtë kohë, domethënë edhe nëse ai nuk dënohet, por mbetet kështu, domethënë në hetim, e nëse për 90 ditë nuk betohet, sigurisht e humb të drejtën e. Pra, do me thënë, i bje që ai ka... Shkohet automatikisht në zgjedhje. E kuptoj, korri, gusht, shtator, do me thënë, deri në fund shtatorit, nëse nuk betohet, shkon në zgjedhje. Automatikisht në zgjedhje. Por duket se hera e parë, ky refuzim nuk e përmban, ligji nuk ka asnjë klauzol, parashikon që... Si ligji nuk ka asnjë klauzol? Jo, nuk ka asnjë klauzol që t'i jap leje për një betim të tillë. Kështu ka thënë gjykatësia që ka argumentuar. Po, s'ka klauzol. Kështu që ai derisa të përfundoi procesin e hetimit do vazhdoi të qëndrojë aty pa leje për të betuar. Po, pa leje për të betuar. Dhe nëse kalojnë 90 ditë, sigurisht që humb mandatin. E kuptoj. Mirë, kthehemi pak tek Partia Demokratike. Shumë debate, nuk ndalen debatet në këtë parti, por duket se tashmë janë ndalur deri diku sulmet me grupin e Rithemelimit, por kanë nisur me një grup deputetësh brenda partisë që nuk njohin kryesin, Këshillin Kombëtar, janë kundër zgjedhjeve. Jo, ata nuk janë ndalur grupi i Rithemelimit. Tani është keq përdorimi i skalionit të fundit të grupit të Rithemelimit, që po për të keq përdorën, për të sulmuar Partinë Demokratike, për të penguar zhvillimin e zgjedhjeve me datën 29 korrik, që tashmë e kanë krejt pamundur, kanë mbetur duke vrapuar sa në një studje tjetër, duke sulmuar institucionet legjitime të Partisë Demokratike, institucionet statutore, sepse duhet të theksuar fakti që tashmë kemi tre vendime shumë të rëndësishme të kolegjit kryetarëve të kryesisë së Partisë Demokratike e të Këshillit Kombëtar të Partisë Demokratike, pra më në fund Partia Demokratike është bërë parti institucionale, është bërë parti politike, sepse ka një periudhë gjatë kohë që ka qenë një lëvizje politike, pra e mbetur pa struktura dhe madje ai që pretendon sot zoti Gazmend Bardhi, që është edhe sekretari i përgjithshëm i Partisë Demokratike, gardjani i statutit, i cili turbeton dhe me të madhe se nuk më lidhe i Këshillit Kombëtar, në momentin që u mlodh Këshillit Kombëtar, ai nuk mori pjesë në Këshillin Kombëtar. Po prapë ata pretendojnë se Këshilli Kombëtar ka 400 e ca antar, ndërkohë që ata që janë mbledhur nuk përbëjnë kuorumin. Jo, ata bëjnë ata bëjnë kuorumin sepse ata që janë me qëndrimin apo veprimin e tyre kundër Partisë Demokratike janë vetë përjashtuar. Kështu që ata s'mund të jenë më pjesë e Këshillit Kombëtar, sepse statuti ka të përcaktuar qartë e saktë, nuk ka nevojë për asnjë vendim. Në momentin që ti si antar i Partisë Demokratike, si udhëheqës apo si pjesë e strukturuar të Partisë Demokratike, me veprimin e qëndrimin tënd i bën dëm Partisë Demokratike e konkretisht në fushatat elektorale, siç edhe ka ndodhur, natyrisht ata janë të vetë përjashtuar. Tani pritëjon zotërit e zonjat e para duan Parti Demokratike, e duan Parti Demokratike, por e duan jo në betej, jo në fush, po me fushën bosh lënë kundërshtarët. Së dyti, nuk marrin pjesë në zgjedhje për të mbështetur siklin e Partisë Demokratike. Së treti, kërkojnë mbledhjen e kryesisë, braktisin kryesinë. Së katërti, kërkojnë... E braktisën se pretenduan se janë ushtruar dhunë dhe presion dhe i tërë. Asnjë dhunë, asnjë presion, ka qenë gjitha mashtrime, i kemi parë, ka disa ditë rresh, Gjoja është bërë dhunë, ku ishte dhunë, pasaj thënë nuk është dhunë fizike, pasaj është dhunë verbale, pasaj është dhunë verbale, pasaj ishim në presion, ata braktisën kryesinë e Partisë Demokratike për të penguar vendimin politik të kryesisë së partisë. Kuptuan që s'kishin votat brenda. Pasi kuptuan që s'kishin votat sepse bën përpjekje. Shifi gjatë gjithë atyre ditëve s'kanë rreshtur telefonatat me njëra tjetrin duke shpresuar e besuar se i kanë votat për të penguar hapjen e fushatës për zgjedhjen e kryetarit të Partisë Demokratike. Pasi e parë që kanë humbur betejën, ata sigurisht në praktikën kryesinë e Partisë Demokratike. Kërkuan pastaj që të mbledhin Këshillin Kombëtar.
sepse është shkel statuti i Partisë Demokratike. Vetë Gazmend Bardhi është në shkelje statutit të Partisë Demokratike, sepse në momentin që është bërë kryetari i grupit parlamentar të Partisë Demokratike, automatikisht është nën kryetari i Partisë Demokratike. Pra bie ndesh me statutin e Partisë Demokratike. Po, zoti që e ka sankcionuar njërin nga nën kryetarët. Po, ai deklaroi që është shkel statutin ndërkohë që solli në kryesi disa antarë të kryesisë së Partisë Demokratike të pakonfirmuar në Këshillin Kombëtar. Pra me mendimin sepse ka rregulluar raportet në kryesi dhe do ta mposhte vendimin e kryesisë së Partisë Demokratike. Pra ishin tre vendime shumë të rëndësishme të Partisë Demokratike, e theksoj edhe një herë. Kolegji i kryetarëve, kryesia e Partisë Demokratike, Këshilli Kombëtar, që tashmë Partia Demokratike pas 14 majit votat elektoratet 14 majit certifikojnë një parti demokratike euroatlantike, partnerë Shtetet Bashkuara të Amerikës, Bashkimit Evropian dhe Mbretërisë së Bashkuar. Sigurisht nisën nga kjo, tre trinomi i strukturave të Partisë Demokratike, kolegji i kryetarëve, kryesia dhe Këshilli Kombëtar tashmë kanë vendosur me datën 29 korrik ka zgjedhje. Po, por grupi i deputetëve pretendonte se zgjedhjet duhen bërë nga poshtë lart, të bashkojnë bazën, të japin kohë bashkimit të partisë dhe më pas vin tek zgjedhja e kryetarit, pasi nuk ka antar, si mund të bëhen zgjedhje kur s'ka antar? Këto kanë qenë disa nga pretendimet e tyre. Po, si mund të bëhet bashkimi i partisë? Ka filluar konstituimi i këshillave nga Malësia Gjakovës në Sarandë. Dhe me votat e demokratëve të Partisë Demokratike, që leadershipi i grupit të themelimit duke bërë thirrje, votoni, mos e votoni siglën, por votoni koalicionin bashkëfitojmë, ka krijuar një forcë të re politike, partinë e lirisë e cila erdhi nga LSI-a, brenda NATO-s, ndroi ngjyrë, dhe i ka dhënë pushtet asaj. Pse nuk bëjnë thirrje ata? Që këshilltarët e dalur nga bashkëfitojmë, që janë përfaqësues të grupit të themelimit, të shkëthejnë tek Partia Demokratike. Pra, në që duan bashkim nga baza, ose nga poshtë lartë. Ashtu si që bënë gjatë fushatës, që bënë thire mos e votoni Partinë Demokratike, ata tani po thonë shkoni të bashkëfitojmë, nuk është më juridikisht, por të Partia e Lirisë. Pra me votat e demokratëve, ata krijuan një formacion të ri politik, brenda një periudhe shumë të shkurtër kohore. Tani Ilir Meta, në 75, e vitit 2025, shkonim me një takër më të madhë. E kuptaj. Pra shkonim me kërkesë më të madhë të Edirama, ose shkonim si përfasuar si opozitës, ose këtë përbajnë, ose më su qëtit nëse shkonim koalicion me Ediramën. Pra me votat e Partisë Demokratike, kemi dhënë pushtet i Zotit Ilir Meta. Tani, çfarë bashkimi më të ndodhë në bazë? Nuk më ndodhë asë një loj bashkimi në bazë, sepse ata ikët. Tani, Berisha si duhet vula, se më njëherë pas drejtës e Zotit Talibe, a i vazhdoj, sulmin e pare eshtur, ma sill një vullën, se unë jam pronari, unë jam vullën, unë jam pronari. Zotit Berisha ka qenë i qartë në qëndrimin e ti, që unë jam këtu, po të doni, hajdeni këtu, partia dhe më këtë nuk ka qenë i qartë në qëndrimin e ti, sepse nuk e ka certifikuar politikisht qëndrimin e ti. Jo, po them, retorikën e ti, deri ta një ka qenë... Berisha mbeti, konstant. U dhejtë si shpirtëror, i një koalicioni bashkëfitojmë. U dhejtë që politik ishte Zotit Ilir Meta. Levizja Zotit Berisha mbeti një levizja qartiste. E pa certifikuar në gjykatë dhe pa certifikuar nga Komisioni Qendror i Zgjedhjeve. Jo, e kisha në raport me grupin e deputetëve që thotë të bashkohemi. Zoti Berisha thotë, unë jam këtu, po të doni, hajdeni. Grupi, po ku të shkojnë ata? Shkojnë te Zoti Berisha, pra, të bashku. Në cilin formacion? Zoti Berisha, në cilin formacion ka Zoti Berisha? Tani, i ke dëgjuar disa që kanë kërkuar që të themelohet një parti e re? Pa. E kete gjurë përsa. Ta shëndrojnë në partijë. Ta shëndrojnë në partijë, pra të ndryshojnë emrin e partijës. Pasi e panë që më në fund se marrin do të partijën demokratike. Pse nuk e marrin? Nuk lanë 100.000 vota. 100.000 vota, me sakt 103.628 votus kanë zjedhur partijën demokratike. As njëri për tyre nuk ka shpesuar, as besuar, se partija demokratike fiton pushtetin dhe ata zën një vend vune. Po ata i kanë besuar Partisë Demokratike dhe misionarëve të Partisë Demokratike. Pra, ato ishin vota fryme një parti demokratike që kishte mbetë gati më shumë se 2 vjet në apatit plot, e sulmuar në agresion të mërshëm mediatik, dhe arritëm që më në fund kjo parti të ekzistoj, pra, të jetë një parti frym, dhe respekt e më njohë për gjithë ata që i kanë zgjedhur për të votuar partinë demokratike. Po, por tani kemi një grup parlamentar që duket i ndarë në tre pjesë. Por në politika, grupi parlamentar,
Këtu bëhet nga tresa. Grupi parlamentar është pjesë e Partisë Demokratike. Nuk është Partia Demokratike pjesë e grupit parlamentar. Grupi parlamentar i Partisë Demokratike zbaton platformën politike të kryesisë Partisë Demokratike, e të Këshillit Kombëtar të Partisë Demokratike. Pra nuk janë këto struktura pjesë të grupit. Dhe këtu zoti Gazmend Bardhi ka bërë puç statutor, ka përdorur forcën e deputetëve, pra për të bërë puç statutor për të imponuar demokratëve nëpërmjet grupit parlamentar. Asnjë nga deputetët nuk është konsultuar me bazën e partisë nga vjen për të thënë mendimin e vet. Dhe e u shmangën edhe kryesisë, edhe Këshillit Kombëtar, dhe tani kanë filluar sulmin ndaj Partisë Demokratike. Cilin nga ata ka qenë në terren? Dhe tani pyetja është krejt e thjesht për grupin parlamentar të Partisë Demokratike. Me veprimin dhe qëndrimin e tyre, thjesht në Facebookun e tyre, ka ndonjë thirrje për 30 ditë në zgjedhjet e 14 majit për të votuar Partinë Demokratike? Na tregojnë. Asnjëherë për tyre s'ka bërë thirrje, votoni i Partinë Demokratike. Përkundazi, zoti Berisha, i falenderoj që ata kanë kontribuar për të mbështetur kandidatët e Foltorës. E kundërta ka qenë për Partinë Demokratike. Ndonë se nuk ka pranuar procesin e primarëve, Partia Demokratike u bërë thirrje atyre që kishin dalë nga procesi i primarëve. Që merrni siglën e vulën e Partisë Demokratike, përfaqësoni partinë tuaj. Dhe ata asnjëherë për tyre nuk zgjodhen të përfaqësojnë Partinë Demokratike, por zgjodhen të përfaqësojnë koalicionin Bashkë Fitojnë. Dhe tani çfarë ndodhi? Asnjëri prej tyre nuk bëri thirrje të votoni siglën e Partisë Demokratike. Ndonëse para kryesia e Partisë Demokratike u bëri thirrje kandidatëve të bëjnë të primarëve që kishin dalë të Bashkë Fitojnë, të bëjnë thirrje të votojnë për siglën e Partisë Demokratike. E anasjelltas do merrnin në mbështetjen e Partisë Demokratike. Asnjëri prej tyre nuk e bëri këtë thirrje. Dhe tani pasi e kanë goditur në mënyrë të gjithanshme Partinë Demokratike, tani e duan Partinë Demokratike të bashkuar. Me kë do ta bashkojnë? Dhe kush? Me kë? Sa e dëmton sërish? Kjo rebelim. Po kjo çështje tjetër, kjo rebelim nuk është bërë për ta mbështetur Partinë Demokratike, për të vazhduar, për ta mbajtur peng. E ke parë zotin Berisha që i përshëndet zotin Bardhi në zonën Tabaku. Pra i përgëzoi për kontributin që kanë dhënë ata për dëmtimin e Partisë Demokratike. Tani ka ardhur koha që Partia Demokratike e thash ndonjëherë, po e theksoj për shkak. Do të kthehet në parti politike identitare, me identitet të qartë politik. Pra do zbatohet platforma e kuvendit të 18-torit të vitit 2021. Një parti demokratike e shkapur nga feudalizmi politik, nga mercenarizmi politik, një parti politike e despionizuar, e dekomunistizuar, pa filozofi politike bereshizmit, por një parti politike e gjathë euroatlantike. Pse them e gjathë euroatlantike? Sepse për 30 vite, Partia Demokratike ka qenë një levizje politike. Dhe unë kam propozuar në disa media krimin e një konfederate konservatore. Vetëm pak, se kemi një lajmë të fundit që të pakten mediat në Kosovë thonë se pas 12 ditësh në bugjet e Serbisë, tre policët e rëmbyrë të Kosovës janë liruar, vendimi është dhënë pak minuta më parë nga gjykata e Serbisë. Të pakten edhe një herë po theksoj se ky është informacioni që raportojnë aktualisht mediat e Kosovës. Rifat Zeka, Beqir Sefi dhe Mustafa Shemi u rëmbyen me 14 qershor brenda territorit të Kosovës. Rifat Zeka, Beqir Sefi dhe Mustafa Shemi u arrestuan me 14 qershor, çka sodhi edhe një tensionim tjetër të situatës mes Kosovës dhe Serbisë. Kosova pretendoi se tre policët janë rëmbyer brenda territorit të Kosovës, ndërkohë që nga ana tjetër Serbia ka kundërshtuar këtë duke theksuar se ata u arrestuan në territorin e Serbisë. Ka pasur shumë kritika, ultimatume ndaj presidentit serb Aleksandar Vučić për lirimin e tre punonjësve të arrestuar. Shtetet e Bashkuara, Bashkimi Evropian i kanë bërë thirrje që t'i lirojë menjëherë dhe pas një kusht të tre policët e Kosovës. Presim për të konfirmuar dhe pak çaste nëse është një lajm i vërtet, nëse është vërtet kjo ndoshta mund të ishte një hap drejt shtensionimit të situatës, pasi ka qenë një nga kushtet e kryeministrit të Kosovës Albin Kurti lirimi i tre policëve për të vijuar më pas me hapa të tjerë, siç janë zgjedhjet e parakoshme në veri të Kosovës në katër komuna, të cilat në fakt kanë një popullsi në shumicë serbe. Në zgjedhjet e fundit ata nuk u bën pjesë e zgjedhjeve
vendore shkaqoi në fitoren e katër drejtuesve shqiptar, hyrja e tyre në godinat e komunave të këtyre katër njësive të qeverisjes vendore u kundërshtua nga serbët e Kosovës, pati edhe përplasje të vazhdueshme mes përfaqësuesve të serbëve të Kosovës, shumë kushta se ata janë grupe kriminale, të cilët u përplasën duke çuar në plagosjen e 30 punonjësve të KFOR-it, të trupave të NATO-s që janë në Kosovë, konkretisht trupave italiane dhe hungareze, ndërkohë që ka një reagim edhe nga ish presidenti i Kosovës, Bexhet Pacolli, i cili shkruan që më në fund lirohen policët që u rrëmbyen në veri të Kosovës. Ndoshta ka më shumë informacion zoti Pacolli për këtë lajm të fundit, por do të presim edhe më tej se çfarë do të çfarë informacionesh do të kemi, pra informacione më të plota që do të vinë edhe nga Serbia për të parë nëse është e vërtet apo jo ky lajm. Mirë, zoti Hakla, ju e njihni mirë edhe Kosovën, do doja një koment nga ju edhe për këtë lajm, por edhe për vetë situatën. Sigurisht që ndodhi ajo që pritej pas presionit. Vučić deri në fund nuk la ndonjë pas presionit konsistent të Shtetit Bashkuar të Amerikës, konkretisht të Komitetit Ndërkombëtar, por konkretisht të Shtetit Bashkuar të Amerikës, ata s'keshin asnjë rrugë tjetër veç selirimit të tre policëve, të cilët janë rrëmbyer në territorin e Kosovës. Pra dhe ju mendoni se janë rrëmbyer në territorin e Kosovës? Absolutisht është qartë se trupat elit Korba, të që udhëhiqen direkt nga shefi i shtabit përgjithshëm të ushtrisë, ka rrëmbyer tre policë në territorin e Kosovës, çka do thotë ka shkel marrëveshjen e 9 qershorit të Kumanovës e vitit 1999, ku pas 3 ditësh atëherë futën trupat triumfatore NATO-s dhe UÇK-s në Kosovën e Shliruar, sepse ushtria e Vučićit do të qëndronte 5 km larg kufirit me Kosovën dhe në vijë aerore 25 km larg Kosovës. Pra ata i kanë rrëmbyer në territorin e Kosovës, dhe s'kishin asnjë rrugë tjetër veç selirimit të tyre, dhe siç duket të shtapi parë i pranimit të Vučićit për shtencionimin e situatës në veri. Unë shpresoj që edhe zoti Kurti do të dëgjoj kërkesat e vazhdueshme të ndërkombëtarëve e konkretisht të Shtetit Bashkuar të Amerikës, aleatit strategjik, të cilët kanë kontributin e jashtëzakonshëm për realizimin e ëndrrës së popullit të Kosovës për liri pas më shumë se 6 shekuj. Pra, Kurti patjetër duhet të dëgjojë kërkesat e Shtetit të Bashkuar të Amerikës që kanë qenë të vazhdueshme ndaj zotit Kurti, sepse për hir të vërtetës zoti Kurti u fut në një çështë kak dhe u fut në një izolim të vërtetë ndërkombëtar. Falenderoj shumë që ishe me ne. Ndam edhe këtë lajm, urojmë të jeti vërtet një lajm i mirë që do të shtensiononte disi edhe situatën në veri të Kosovës. Ne do shkëputem për një hapësirë publicitare, rikthehemi pas pak me tjera zhvillime.